Kur mjeshtri m'i përmendi hollësisht la shtatë gra, kalorësit, mëshirë ndjeva për ta, e m'u rrëqethën mishtë. U nxuna e thashë, Poet, me shumë dëshirë të flisja me ata dy që s'bashku shkojnë e aq lehtë i sjell ka era e vështirë. M'u gjegj, Ti priti, e kur të kalojnë më afër nesh, atyne lutju atëherë. Për dashuninë që i ban do të dëgjojnë. Kur n'anën tonë me hov i solli era, u lëshova za. O shpirta t'ngashrum, mos u pengofshin eni këto njëhera. Por si plluma prej dëshirës ftum, që krahëhapun prejnë ajrin pa u nalë, drejt s'amlës foletë t'përmallum, njashtu qetën, ku aq ditë o zemërvalë. Lanë e fluturun drejt nesh n'atë ajër t'zi, kaq qe e fortë thirrja, që me shpirt m'kish dalë. O njeri i mirë e plot me fisniki, që zbrite me na pa n'këtë vend mizor, ne që me gjak tokën e kemi ri. T'kishim mik atë që rruzullin ka n'dorë, do ta lutshim këtë çast për paqen tame, mbasi ndjen dhimë për t'zezën mëkatnorë. Për çka me nie dhe me folë t'kame, na do dëgjojmë, e gjegjën kemi ju dhanë, tash që ka nisë me ra dhe era e ranë. Toka, ku sytë s'pari dritën panë, shtrihet n'atë breg, ku derdhet pohi n'det, për me gjetë paqë me njeksat vetë tanë. Dashnia, n'shpirt fisnik që hyn aq lehtë, për t'hijshmin trup e lidhi këtë fatzinë. Trupin ma rrëmbyn, e si peng m'ka mbetë. Dashnia, që i dashnori i fal dashninë, nga epshi i këtij m'ndezi zjarr. Pa mu, as këtu, si e sheh, s'e gjen qetësinë. Dashnia na flijoi mbi një altar, n'kraina raftë ai që na la pa jetë. Ja, këto fjalë na thanë ata qyqarë. Kur unë dëgjova ata shpirtin shkretë, kokën e ula, e ndenja gjatë në mendim, derisa poeti tha, Pse ashtu ke mbetë? E kur përgjigja, nisa, Oh, mjerim! Sa të amla mendime e sa dëshira, i shtynë ata në këtë zi shtegtim. Pastaj, kështu, drejt tyne u prina, U thashë atëherë. Françesk, këto rrëkime po m'bajnë me qa trishtum nga mëshira. Më thuj, në kohën e t'amlave psherëtime, si e në ç'rast me njoftë dashninë ju ra, tu e përplit në dëshira në dyshime? S'paska idhnim ma të madh. M'u gjegj tu fshah. Se me menu për kohën e haresë n'mjerim e n'vaj. Mësusi e din këtë gja. Po lexonim një ditë sa me u dëfry, për Lançilotin, si i zu dashnia, pa farë dyshimi, vetëm, kry më kry. Mase një herë na u ndezën sytë shkëndinja nga ai lexim e tinzashim i kqyrë. Por vetëm në një pikë na u pre fuqia. Kur na lexum se e dëshrumja ftyrë befas u puth nga një dashnor i atillë, ky, që nga unë s'ndahet n'asnjë mënyrë, Ndër buzë më puthi trupi me ju dridhë. Galeot që libri, edhe ai që e shkrojti, qatë ditë leximit ma s'i gjetëm fill. N'sa njani shpirt ngjarjen na tregojti, tjetri aq qante, sa nga dhimja i prekun, u fika krejt, e zemra m'pikojti. E rashë, si t'kish ra një trup i vdekun.